Dashuria lindi përpara se njeriu të ekzistonte, sepse njeriu është vetë fruti dashurisë, është vepër e saj. Por çfarë është dashuria? Ku ka pas ekzistuar ajo më përpara? Biblia thotë që Zoti është vetë dashuria. Ai na ka mësuar se si të duam veten dhe të tjerët. Na ka mësuar se cila është vërtet dashuri. Jo fallce, jo për të dukur, jo egoiste, përkundrazi, vetmohuese. Cili nga ne do të vuante dhe do të jetë jetën për ata që e urrejnë? Unë nuk njoh dikë të tillë përveç Jezu Krishtit. Ai u mësoi njerëzve se si të kenë dashuri, jo thjesht të shkruara në letër të bukur, jo thjesht nëpërmjet fjalëve të ëmbla dhe përkëdhelljeve, por nëpërmjet jetës dhe veprave konkrete. Të mos mallkosh armiqt, të duash ata që nuk ju duan, ti përgjigjesh të keqes me të mirë, të falësh pa kushte, të japësh pa kërkuar, të ndash pa pretenduar dhe të premtosh pa harruar. Këto mbeten sfidat më të mëdha për ne sot. Por Perëndia i teshpoi zemrat tona prej guri dhe i transformoi ato nëpërmjet dashurisë së tij. Ai dha shembullin nëpërmjet lindjes, jetës dhe vdekjes së birit të tij. Ndoshta ne nuk do t'i kuptojmë shumë mirë këto fjalë. Mund të na duken edhe të çuditshme, edhe ndonjëherë pa logjik. Por nëse ne e duam njëri tjetrin, dashuria e tij perfeksionohet në ne dhe ne arrim ta njohim atë sepse ai është vetë dashuri. Dhe kur ta ndjejmë këtë gjë, atëherë do të kuptojmë se ai na ka dashur me një dashuri të pafund. Po, na ka dashur me një dashuri të përjetshme. Prandaj na ka tërhequr me dashamirësi.